تذكرت آلاء الرسول وما أرى لها محصيا نفسي فنفسي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Të gjitha lavdrimet dhe falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall, atë falëndrojmë dhe vetëm prej Tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Lusë Allahun të na mbrojë nga të ligat e shpirtëve tanë dhe nga të këqijat e veprave tona. Atë që Allahu zën në rrugën e Tij të drejtë nuk ka kush që e devijon, dhe atë që Allahu e devijon e lën në humbje nuk ka kush që u zën. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe I dërguar I Tij. O njerëz, adhuroni Zotin tuaj I cili ju krijoi juve dhe atyre që ishin para jush në mënyrë që të bëheni të devotshëm. O besimtar, keni frikë Allahun ashtu siç I takon atij dhe mos vdesni ndryshe veç se duke qenë musliman. Vëllezër të dashur musliman, sot shumë herë njerëzit mblidhen çdo kund tjetër, e ndoshta ndodh që shumica në raste më së paku mblidhen në xhami. Ndodh që njerëzit takohen musliman madje janë sprovuar sot që ndihmojnë ndoshta për çdo gjë tjetër dhe më pakta ndoshta është që ndihmojnë për xhami. Vëllezër, xhamiat kanë vlerë të madhe. Pejgamberi sallallahu në një hadith, xhamit I ka quajt pra buyutullah, shtëpia të Allahut. Pra këtë në vlerën e xhamive që Allahu I ka quajt ato shtëpia të Allahut. Pra ja ka atribu vetës këto shtëpia të Allahut. Dhe dietarët thonë se qëllimi është që me shtëpia të Allahut që Allahu në ato vende pra përmendet dhe adhurohet. Në një hadith tjetër I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë, ai që ndërton një xhami për hir të Allahut e jo për syfasi apo për lavdrim, atij Allahu do t'ia ndërtojë një pallat në xhenet. Në surën Jin, ajeti 18, Allah I lartësuar thotë, xhamit janë kushtuar vetëm Allahut. Prandaj mos e lutni askën tjetër krahas me të. Në surën Bekare, ajeti 43, Allah I madhëruar thot, dhe përkuluni në rku bashkë me ata që përkulen, pra në namaz. E dietarët thonë se qëllimi është që musliman të falin namazin dhe thot farzin në xhami me xhamat së bashku. Për treguar rëndësinë e xhamis, si dhe vlerën e saj të madhe, puna e parë që I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte qasti kur hyri në Medinë, ai ndërtoi një xhami. Kjo vepër vëllezër tregon qartë rëndësinë e ekzistencës së xhamisë në një shoqëri islame. E nga këtu kuptohet vendi dhe pozita e xhamive në fenë islame. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur 7 persona apo 7 kategori të njerëzve të cilët Allah do t'i strehojë në hijen e Arshit në ditën e gjykimit kur nuk ka hije tjetër pos kësaj hije. E ndërta vëllezër përmendi që njeriu, pra ndër këta 7 grupe përmendi që një njeri zemra cilit është e lidhur për xhami. E dietar thonë çysh është qëllimi që zemra e tij është e lidhur për xhamie, thonë se çdo herë kur vjen ai me fal një namaz, mendon për herën tjetër për namazin tjetër se si me ardh, si me I bë punë, ose nëse është për shembull gjatë punës, gjatë ditës, ai mendon se në mbrëmje namaz të akşamit për shembull të yacis, si me mendu me I bë punë dhe me shku me fal namazin me xhamat në xhami. Pra zemra e tij gjithmonë është e lidhur, është e dashur xhamia për këtë person. Në një hadith, pejgamberi thotë që ai që merr avdes në shtëpinë e tij në mënyrën më të mirë, pastaj shkon në xhami për të fal, është musafir I Allahut. E është detyrë për atë I cili vije musafir që Allahu pranë këtë rast ta nderojë këtë person. Dhe vazhdon hadithi thotë, në një hadith tjetër ku thotë xhamit kanë disa shtylla
Qëllimi është për ata të cilët vazhdimisht e falin namazin në xhami. Melajkat i kanë shoqëruar për këta persona që këta vazhdimisht falen në xhami. E këta persona, nëse mungojnë për ndonjë arsye të ligjshme, ndonjë arsye të arsyeshme do të fetare, melajkat hulumtojnë se ku janë këta persona, pse nuk kanë ardhur. Se nga si vazhdimisht janë falë në xhami dhe melajkat i kanë shoqëruar këta njerëz, janë lutur me ta. Dhe në moment që ata mungojnë për ndonjë arsye fetare apo ndonjë arsye shëndetësore, melajkat për shkak të dashurisë ndaj tyre, edhe që janë mësuar vazhdimisht me i pa në xhami dhe më lut me ta, i kërkojnë këta njerëz ku janë, pse s'kanë ardhur. Dhe nëse mungojnë për shkak se janë smur, melajkat i vizitojnë këta persona. Por nëse mungojnë për ndonjë nevojë, angjëjt shkojnë dhe i ndihmojnë këta persona për të kryer këto punë në mënyrë që ata do thotë të kenë të mundur që të kthehen prapë në xhami dhe të shoqërohen me melajk. Kjo tregon madhështinë vëllezër atij i cili vazhdimisht mundohet pra, sa të ketë mundësi, kuptohet se ne e dim që njerëzit kanë punë, mirë po, momentin që ai ka mundësi, mundohet që vazhdimisht ta fal namazin në xhami, nga se është diçka madhështore siç e përmendur në hadithe. I dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam ka thënë në një hadith: "A do t'ju tregoj po një vepër me anë të së cilës Allahu fshin mëkatet dhe u ngrit gradat juve?" Ata thanë me siguri: "O i dërguari i Allahut." E pejgamberi sa më tha: "Përsosja e avdesit, pra me marr avdes mirë dhe në kushte të vështira." Përsosja e avdesit, me marr mirë edhe në kushte të vështira, ecja e gjatë për në xhami, si dhe pritja e namazit pas namazit tjetër, për namazin e tjetër, pas kryes së namazit të mëparshëm, ky është ribat. E termi ribat, ku e kanë komentuar dietar se çka do të thonë kjo, kanë thonë se nënkupton armatimin e përbërë nga kuajt dhe ushtarët, cilat qëndrojnë përballë armikut për parandaluar dhe thot ikjen e tyre. Në këtë hadith profeti sallallahu e shëmbëllën atë që pret prej namazit deri namazin e ashëm, që ky është armatues, do thot me një ushtrim, me një armatim të fortë. Në një hadith tjetër pejgamberi sallallahu thot se sa herë që disa njerëz mlidhen në një shtëpi për shtëpive të Allahut, pra xhamit, ta mësojnë librin e Allahut e ta lexojnë në mesin e tyre, Allahu do të zbret mbi ta qetësi dhe do t'i mbulojë mëshira e Allahut. Ndërsa angjëjt do t'i rrethojnë me krahët e tyre dhe Allahu do t'i përmend pra emrat e tyre tek angjëjt që janë tek ai. Subhanallahu, çfarë vlerë të madhe. Ai i cili shkon për hir të Allahut në xhami, lidhet musliman për ta përmend Allahun. Në këtë rast Allah i përfshin ata me mëshirën e tyre, i mbulon me mëshirën, me faljen e tyre, edhe me lajkët ata i mbulojnë me krahët e tyre. Edhe Allahu, kjo është më madhështoria e fundit, dhe Allahu këta persona do t'i përmend me emra tek me lajkët në qiell. Për këto mexhlise vëllezër dijes se do të njerëz musliman për mlidhen në xhami për të mësuar qoftë Kur'an apo çka do qoftë, pejgamberi sa ka thonë janë kopshte për kopshteve të xhenetit. Mexhliset e dijes, mexhliset e Kur'anit në xhami për më mësu, ka thonë pejgamberi këto janë mexhlise, ka thonë janë kopshte të xhenetit. Andaj nëse dikush don me përjetu një kopsht për kopshtet të xhenetit këtë dunjë, atëherë në të përfshihet, do thotë në mësimin e leximit të Kuranit, në mësimet e do thotë të fesë ku jepen domthonë në xhami. Hasan el-Basriu ka thënë: "O ti besimtar, nga xhamia nuk do të mbetesh pa përfituar 5 gjëra." Thotë, "Për xhamis patjetër ki me përfituar 5 gjëra nëse s'përfiton diçka tjetër." Thotë, "E para, mëshirën e Allahut." Kjo është më madhështoria. Pra nëse diçka tjetër nuk përfiton në xhami, ki me fitu mëshirën e Allahut. E na çka kërkojnë atë diçka tjetër? Allahu më na mëshiru. Nga se s'ke mundësina me u fund xhenet pa mëshirën e Allahut. Siç ka thënë pejgamberi që askush s'ka mundësi me u fund xhenet me veprat e tij. E kanë pyet sahabët, kanë thonë: "O i dërguari i Allahut, a as ti do thotë nuk e meriton me veprat tua me u fund xhenet?" Ka thonë: "As unë nuk kam mundësi apo nuk e meriton me veprat e mia me u fund xhenet, pos që Allahu me mëshirën e tij na fut në xhenet." Pastaj veprat e personit janë shkak që njeriu mund ngrit në gradën e xhenet. Thot e para, ai person pra për xhamis përfiton kur shkon në xhami, e fiton mëshirën e Allahut, e cila shlyen gabimet e mëparshme. E dyta thot,
gjetjen e një njeriu të mirë. Nga se në xhami vëllezër, në sens shkojnë njerëzit të mirë, shkojnë ata të cilët edhe nëse janë njerëz të këqija, po kanë bërë vepra të këqija, shkojnë në xhami për të bërë njerëz të mirë. Andaj në xhami gjen njerëzit e sinqertë që nuk vinë në xhami me bë tregti me ty, nuk vinë do të në xhami me të dëmtu, vinë zbashku me ty sikur qëllimin që e ke ti edhe ata që me adhuru Allahun. Kjo është shoqëri e sinqertë. Pra në xhami përfiton që gjen njerëz të mirë, të cilët do të e dojnë njëri tjetrin për hir të Allahut. E treta, të njoftosh fëmijën tënd dhe të preokupohesh për të vizituar të sëmujin apo të varfrin në mesin e tyre. Në xhami, kur të vjen ki me taku fëmijën tënd, nga se edhe ai kujshia yt, i cili gjendet afër xhamis, vjen në xhami me fal namazin me rregull. Edhe nëse shet dikon të smut apo me një nevojë i cili ka nevojë me u ndihmu për muslimanëve, ti ki me vizitu ata. Nëse nuk shkon në xhami, s'ke me ditë se kush është i smut për shokëve tu, për kushive tu. S'ke me ditë se kush është i nevojshëm, do thot, me i ndihmu. E katërta, thot, e ruan dëgjimin dhe shikimin tënd nga harami. Në xhami, alhamdulillah, njëri nuk sheh harame, nuk dëgjon harame. Njëri në xhami sheh veç mirësi dhe ndëgjon vetëm mirësi. Dhe e pesta dhe e fundi thot, dëgjon ajetet që e udhëzojnë. Në xhami vëllezër jepet mësim, përmendet Allahu, përmendet ajetet e Allahut dhe ai me kët pra udhëzohet. Ajetet e Allahut, do thot përmendja e Allahut është shkak që kur ai ndëgjon do të i rritet imani dhe ai të udhëzohet në rrugën e drejtë. Sheikhul Islam Ahmed ibn Abdus Salami thot xhamit në atë pra në kohën e pejgamberit ishin vend tubimet e popullit dhe vend qëndrimet e imamëve. Profeti sallallahu e themeloi xhamin e tij mbi devotshmëri dhe aty praktikohej namazi, leximi, dhikri, përmendja e Allahut, pra kërkimi i diturisë, mësimi i të ligjëruarit, përveç tjera ato që i përmendën, aty praktikohej mënyra e udhëheqjes dhe pikërisht aty lidheshin flamujt, caktoshin udhëheqësit dhe njiheshin personalitetet. Aty mlidheshin thot muslimanët sa herë që i shqetësonte diçka në një çështje që kishin të bën me fen apo me jetën e tyre. Vëllezër, xhamit kryen disa detyra, ne përmendëm disa prej tyre. Xhamia është shkollë vëllezër që edukon shpirtrat duke i lidhur ato me krijuesin e tyre, pra me Allahun, me qëllimet që ti drejtohen pra Allahut dhe të qëndrojnë para tij. Xhamia vëllezër është shkollë që muslimanët mësojnë çështjet e fesë së tyre. I dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam u mësonte shokëve të tij Islamin në xhami dhe çdo gjë tjetër që ishte në interes të fesë dhe të jetës së tyre. Xhamit vëllezër ishin vendi ku kryeshin proceset gjyqësore, jepshin fetvat dhe pikërisht aty realizoheshin thirrja pra për fenë e Allahut, udhëzimi dhe mësimi i muslimanëve. Xhamit vëllezër ishin vendi ku bëheshin diskutimet rreth problemeve të popullit në dritën e Kur'anit dhe Sunetit. Lut Allahun që të na udhëzojë neve dhe gjithë muslimanët dhe të jenë të kujdesshëm veçanërisht meshkujt për burrat, që të jenë do thotë të kujdesshëm në prezantimin në xhami, qoftë për faljen e namazit, prezantimin në xhumë, në bajrame, për të mësuar diçka, për të dhënë mësim diçka i cili ka dituri. Walhamdulillahi rabbil alamin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Lusë Allah në zëvëgjet në falë neve dhe muslimanët gjallët për neve dhe dekurve, në falë mëkatin, në fshin gjunahët, në mësoj që të arrim gjenetin me mshirën Allahut, në mësoj që për shkak veprave tona të ngritem në gradë të gjenet. Lusë Allahun për gjithë muslimanët, për vetën dhe për gjithë muslimanët, që të na udhëzon rrugën e drejtë në Kur'an dhe Sunet. Lusë Allahun për të vdekurit tanë të mëshiroj dhe të na takoj me ta dhe me profetët në xhenet. Dhe pastaj vëllezërit e mi dërgoni salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç na urdhëron Allahu në Kur'an, ku thotë inna Allahu wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Vërtet Allahu e bekon të dërguarin dhe me lajket lutën për të, o besimtar, lutuni dhe përshëndetni atë me selam. Pejgamberi sa më ka treguar një hadith
vlerën e salavate për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ku thotë se kush dërgon salavate për të një herë, Allahu dërgon 10 herë për të. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون والحمد لله رب العالمين.